Është një kënaqësi e veçantë për mua që jeni ju këtu, personalisht gjithë secili nga ju, por edhe fakti që të gjithë jeni me kampet e kishës son, jeni pjesëtar të kampeve të kishës. Për mua kampet kanë qenë një gjë shumë e rëndësishme për shumë vite. Për mos thënë që ka qenë gjë më e rëndësishme e disa viteve. Çdo gjë që bënim gjatë gjithë vitit, kurorzohej me organizimin dhe me mbarvajtjen e kampeve. Dhe kam ndier personalisht që është shumë e rëndësishme pjesëmarrja e të rinjve dhe fëmijëve në kampet që organizon Kisha Ortodokse, sepse ka dhe kampe të tjera dhe tani me ç'po shikojmë është përhapur pak kjo fryma e kampeve edhe në botën laike, ka grupe ose biznese le të themi që ofrojnë kampe. Por kampet që ofron Kisha kanë një veçanti shumë të madhe, sepse përveç se ne përpiqemi të shkëputemi pak nga e përditshmja, nga realiteti, nga lodhja, ndoshta duke zgjedhur edhe disa vende jashtë qyteteve dhe nga vapa e periudhës, nuk është ky qëllimi i kampeve që organizon Kisha. Qëllimi i kampeve është që të na fusin në një realitet tjetër, në realitetin e Kishës, të mësojmë rreth besimit, të mësojmë edhe se si të jetojmë edhe me njëri tjetrin, të jetojmë me Krishtin dhe me njëri tjetrin, siç thamë edhe në Kishë, që bashkohemi me Krishtin, bëhemi të afërmit e Tij dhe nëpërmjet Tij bashkohemi dhe gjithë secili nga ne me njëri tjetrin. Kështu që në këtë frymë unë shikoj shumë të rëndësishme përpjekjen që bën Kisha Ortodokse që e ka bërë që në fillim kur kryepiskopi Anastas erdhi në Shqipëri dha një rëndësi të veçantë kampeve. Kampi i parë është bërë në vitin 1995. Dhe edhe tani, për një viti e pak me kryepiskopin Johan, Kisha përpiqet që t'u japi kampeve të njëjtë rëndësi. Nuk është e thjeshtë. Mendoj që në fillim ka qenë më e thjeshtë, sepse kujtoj që kur kemi qenë në kampe ne, që jemi këtu pak më të rritur tani, ai ishte, po të themi, dhe argëtimi i vetëm që kishte në atë periudhë. Kurse tani realiteti ka ndryshuar pak, familjet kanë ndryshuar, shoqëria ka ndryshuar, të rinjt kanë, le të themi, mundësi të tjera dhe çlodhjeje dhe argëtimi. Por pikërisht për këtë është më e rëndësishme se atëherë ekzistenca e kampeve dhe mbarvajtja e tyre. Atëherë ka qenë pak më e vështirë realizimi nga ana infrastrukturore, nga ana financiare dhe nga disa anë të tjera praktike. Por tani vështirësia është tek shoqëria. Sepse shumë veta preferojnë që të bëjnë gjëra të tjera, por lavdi Zotit ka të rinj të shumtë si ju, edhe shumë të tjerë që do doni, po që për shkaqe të arsyeshme mungojnë sistemi dhe në një nga shërbesat e Kishës, të cilët e ndjejnë rëndësinë e këtyre kampeve dhe japin atyre peshën e duhur dhe i kushtojnë vëmendjen e duhur. Tema e kampit është udhëtojmë me Krishtin. Është interesante si temë, nuk është se unë kisha menduar çfarë të thoja, po kur më tha udhëtojmë me Krishtin, më kujtua një nga ungjillit që lexojmë në mëngjesoret e të dielave, ungjillit mëngjesor. Lexojmë atje që 2 nga nxënësit e Krishtit po udhtonin për në Emaus. Edhe thash udhëtim, diçka do dali nga kjo, s'ka ku të shkoj. Edhe udhëtimin e Emaus është shumë specifik për këtë çështje. Pse? Sepse ata udhtonin dhe megjithëse kishin një destinacion që do shkojnë në Emaus, ishin brenda këtyre kaq të trazuar, kishin kaq pikpyetje, kishin kaq dilema, saqë mund të themi që nuk e dinin se ku po shkonin. Jo gjeografikisht, por në atë ekzistencën e tyre, brenda zemrës dhe brenda shpirtit të tyre. Dhe pikërisht në atë moment shfaqet Krishti. Dhe specifika e udhëtimit ton brenda Kishës, kjo është që ne nuk udhtojmë vetëm. Udhtojmë me Krishtin, që është dhe ai që udhton bashkë me ne,
por njëkohësisht është edhe destinacioni jonë. Dhe shpesher udhtojmë me Krishtin pa e ditur që Krishti është aty me ne. Edhe nxënësit që udhtonin për Emaus, menduan se ishin vetëm me ato dhimbjet e tyre, me ato dilemat e tyre, me pikpyetjet e tyre, me atë boshllëkun që kishte lënë kryqëzimi dhe vdekja e Zotit, edhe pse ata e kishin marrë tashmë lajmin e ngjalljes së Zotit. Ata e kishin dëgjuar për ngjalljen e Zotit, por nuk kishin ende të bindur për atë gjë. Dhe në atë moment që ndjeshin kaq bosh dhe kaq të vetmuar, Zoti shfaqet tek ata. Edhe Shën Grigor teologu thotë që Zoti gjithmonë është kaq pranë nesh, është më shumë afër nesh se sa edhe frymarrja jonë. Por jemi ne që nuk e kuptojmë shpeshherë prezencën e Tij. Edhe udhëtimi jonë vështirësohet jo sepse Zoti mungon, por se ne nuk e kuptojmë pranin e Tij. Po të shikoni edhe një moment tjetër nga Ungjilli, kur nxënësit ishin në një anije, në një varg të vogël dhe Zoti ishte bashkë me ata, edhe filloi një stuhi. Zoti aty ishte, po ata i dhanë më shumë pesh stuhis. Nuk ju drejtuan Zoti, dhe varka rrezikonte të mbytej jo nga mungesa e Zotit, sepse Zoti ishte aty në varg me ata. Po varka rrezikonte të mbytej nga mungesa e besimit që nxënësit po tregonin në atë moment. Kishin aty Zotin e jetës edhe të vdekjes, krijuesin e gjithësisë, ai që komandon qiellin dhe dheun, edhe dallgët, edhe erën, edhe fortunat, mirë po nuk i vun theksin prezencës së Tij, po i vun theksin stuhis, edhe rrezikuan që të mbyteshin. Kështu që në udhëtimin ton, ne duhet kemi parasysh që Zoti është gjithmonë aty me ne, dhe vështirësitë patjetër që do jenë, sepse Zoti nuk na tha, nuk na premtoi një udhëtim pa kryqe. Por Zoti është ai që shndërron kryqin. Kryqi nga një armë vuajtje, nga një armë vdekje, nga një armë dënimi, u bë një armë paqe, tropej pamposhtur i të gjitha atyre që besojnë. U bë arma e triumfit, u bë simboli i fitores dhe u bë shenja e jetës, që nga momenti që Zoti e preku atë. Dhe ky është ndryshimi i të djathtas së të lartit që themi në troparet tona. Sepse Zoti çfarëdo që prek e ndryshon. Edhe udhëtimi që bëjmë ne me Zotin nuk do të ketë kuptim nëse nuk do të jetë një udhëtim ndryshimi. Po të shikoni nxënësit në Emaus, ata ishin nisur me dhimbje, por Zoti i mbushi me gëzim. Ishin plot me dyshim kur u nisën dhe po udhtonin, por prezenca e Zotit i mbushi ata me shpresë. Ata që ishin nisur për të ikur nga Jerusalemi për shkak të këtyre dilemave që kishin brenda vetes, ata më pas u kthyen në Jerusalem për të shpallur ngjalljen. Ky është kuptimi i rrugëtimit ton me Zotin. Nëse ne nuk udhtojmë me Zotin duke pasur si qëllim ndryshimin ton, që të bëhemi njerëz jo thjesht të mirë, por të ndryshojë jeta jon, vullneti jon të njësohet me vullnetin e Perëndisë aq sa ne mundemi. Dhe duke ruajtur porositë e Tij, ashtu siç dëgjuam në Ungjillin e sotëm, të bëhemi të afërmit e Tij, vëllezërit dhe motrat e Tij, si tha Zoti. Nëna ime dhe vëllezërit e mi janë ata që dëgjojnë fjalët e mia edhe i bëjnë ato. Edhe prezenca e Zotit këtë ka qëllim, që të na ndryshojë ne. Dhe në udhëtimin për Emaus ndodhi dhe diçka tjetër. Kur e njohën nxënësit Zotin? E njohën në të thyerit e bukës. Pra në këtë udhëtim që ne bëjmë me Zotin, Zoti na shoqëron, na ndryshon dhe na ushqen. Dhe këtë nuk e bëri vetëm me nxënësit e Emausit, dhe nuk ishte era e parë që e bëri me ata. E kishte bërë për 40 vjet me izraelitët në shkatëtirë. Edhe e bën me ne në mënyrë të vazhdueshme nëpërmjet kungatës hyjnore. Ne edhe sot që ishim mbledhur në kish, ishim mbledhur në të thyerit e bukës, në coptimin e qengjit të Perëndisë, që ngre mëkatet e botës, që u kryqëzua për ne, që dha jetën për ne, që mundi vdekjen për ne,
dhe duke u kunguar me të, duke marrë pjesë në të, u ushqyem. U ushqyem në mënyrë që të vazhdojmë këtë udhtim drejt të cilit jemi nisur me Zotin. Dhe diçka tjetër që është e rëndësishme në çështjen e udhtimit është sepse ne nuk udhtojmë vetëm. Nuk udhtojmë vetëm ne me Zotin, por udhtojmë dhe të gjithë bashkë me njëri tjetrin, sepse jemi brenda kishës. Edhe Zotin e gjejmë brenda kishës, edhe kungatën e marrim brenda kishës. Dhe të gjithë udhtojmë së bashku, sepse kisha është bashkësia e tyre njerëzve që përpiqen për shpëtimin. Dhe në këtë udhtim kemi bindjen që nuk jemi vetë, po jemi të gjithë së bashku. Dhe mos të zgjatem shumë se dhe koha është e kufizuar, udhëtimi ynë në qoftë se e bëjmë sipas këtyre kushteve që vendosëm, me Zotin, me besën tek Ai, duke u ushqyer prej Tij dhe duke u përpjekur që çdo ditë të ndryshojmë prej Tij, atëre kur të arrijmë në fundin e këtij udhëtimit, që të gjithë fatkeqësisht jashtë kishës mendojnë që është vdekja, ajo nuk do të jetë fundi i udhëtimit ton, por do të jetë hyrja për në shtëpi. Sepse destinacioni jon, siç e tham, është Ai me të cilin ne udhëtuam. Atë është Ai i cili na shoqëroi, Ai që na dha besim, Ai që na ushqeu, Ai që na ndryshoi, Ai na pret edhe në fund të këtij udhëtimit, që siç e tham për ne nuk është vdekja, por është hyrja në shtëpinë e Atit. Është një temë shumë e gjerë udhëtimi me Zotin, sepse ashtu siç jeta jon është relativisht dhe e shkurtër dhe e gjatë, kjo temë është e gjerë dhe mund të flasim në shumë aspekte. Mendoj që udhëtimi i nxënësve për në Emaus është një simbolik e udhëtimit ton. Nga frika në guxim, nga dyshimi në bindje, edhe nga ndrojtja e kryqit në gëzimin e shpalljes së ngjalljes.